Një mbrëmje plot emocione në nderim të aktorit Gjevdet Feri ka bërë bash në hollin e Palatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu, familjar, koleg, bashkëpunëtor, miq, por dhe qytetar dursak. Ceremonia e dhënjes së titullit qytetar nderi pas vdekjes nga Bashkia e Durrësit përkohi me 4 vjetorin e ndarjes nga jeta të një prej emrave më të dashur të kinematografisë shqiptare dhe u drejtua nga regjizorja Driata Dervishi. Mes emocionesh, aktor dhe miq rrëfyen momente jetësore duke i dhënë një tjetër dimension Gjevdet Ferit. Emri i tij është i lidhur dhe me ligjin për teatrin, që e shkroi gjatë kohës ishte deputet, thanë ndër të tjera aktorët Ndriçim Çepa dhe Raimonda Bulku. Gjevdet ishte një përpos aktor shumë i mirë, po djalë shumë i lezuar, i kënduar, i leqitu, si me thëmë, edhe Bile kur bide nga jerë muabeti, thoshin sepse kur ka maru e ka maru me 10 absolute në gjimnaz. Edhe thoshin, pëse s'morën e që, po këtu tha, këtu që e fati, tha. A më duke duke doli ajo burs në atë vënd që e i donte. Dhe... Por, faktikisht, i doli aty ku me të vërtet jetë ati ishte shumë e bukur, shumë e plot. Një aktorët me emër të viteve 80 e më pas. Por shumë mikë. Dukesh si i rënd, bile nga herë thëshin tregon më shumë në moshë se ç'është, por ishte shumë i ndjeshëm. Në një ceremoni vërtet shumë veçantë, por qytetarë nderi një qyteti është mbase nga vlerësimet më të mira që mund të dojë njeriu. Sepse i takon qytetit vet ku është rritur, ku ka kontribuar, ku ka njerëzit e tij, ku ka tër kujtimet e fëmijërisë. Dhe mirënjohja e qytetit është ajo që të prek më shumë se çdo gjë tjetër. Mua vjen shumë keq që ai nuk është, sepse ai do e meritonte edhe në moshën që ishte edhe mbase më i ri për kontributin, por ai nuk ishte vetëm një aktor i mirë. Ai ishte një burr i zgjuar, i jashtëzakonshëm, që ka bërë ligjin e teatrit, të kinemas. Ishte një mendje e mençur që e donin edhe po të ishte në parlament, pa çka se ishte një vit i mbrapsht që ai ndonjë vetëm një vit dhe nuk ndonjë një çuditërisht më gjatë, sepse ishte djalë që mendjen e tij e donim të gjithë. E donte mbas edhe politika, e donte arti, e donte kultura, e donim dhe ne si miqtë e tij. Në të njëjtën kohë, festivali i filmit që nisi në Durrës në vitin 2008 erdhi si një dëshire të paharrueshme të Gjevdet Feri, si një lidhje e përshtatshme me qytetin e lindjes, një figurë qendrore të artit shqiptar e ka cilësuar kryebashkiakja Emiriana Sako gjatë fjalës së saj, duke i dorëzuar këtë vlerësim vajzës së aktorit Borës, e cila nuk i ka fshehur emocionet por dhe krenarinë në këtë ditë rëndësishme. Megjithse është dita e ndarjes së babait tim nga jeta, kjo ceremoni e risolli të gjallë, tha ndër të tjera Bora. Mendoj që u tha shumë, edhe siç thash edhe në fjalën time, mendoj që do ta kishte bërë me shumë turp Xhodën nëse do kishte qenë këtu. Unë mbuloj pjesën e familjes, edhe sado që të tjerët e than, për mua ishte para se të ishte babai, ishte shok, ishte konfident, ishte shumë multidimensional, ishte profesor, pastaj në fund ishte baba i shkëlqyer. Unë përpiqem që këto data mos i konsideroj si për vjetore vdekje, po si kremtime të jetës, edhe më ka ngrohur zemrën konsiderueshëm. Një emër i pandar nga Durrësi, që i ka dhënë shumë artit dhe kulturës, u shpreh regjizorja Driata Dervishi. Për mua ishte një përgjegjësi shumë e madhe, për vetë faktin që një figurë kaq e rëndësishme e kinemas, të teatrit, në një ditë vërtet të trisht, por nga ana tjetër ishte një përgjegjësi edhe kujtimi dhe nderimi i kësaj figure kaq të madhe, edhe mendoj kjo i bëri emocionet të dyfishta. Jam shumë e lumtur që 71 vjetori i teatrit Aleksandër Mojsiu nis në fakt me vlerësimin e figurave të mëdha që të cilat kanë kontribuar jo vetëm në Durrës, por në të gjithë Shqipërinë për një ecuri të atij arti të mrekullueshëm, që në fakt janë dy arte, arti i shtatë që është kinemaja, por edhe babai të gjitha arteve që është teatri. Ajo që është shumë pozitive, mendoj që ne nuk po harojmë. Gjevdet Feri u nda nga jeta 4 vite më parë në moshën 59 vjeçare, ndërsa do të mbahet mend për shumë role të spikatura në kinematografinë shqiptare.